Vojtën krye ngritje popullore, revolucion, që o si duash, rëmuj, si të duash. Pra i kemi këta. Këta njerëz të cilët u dërguan personalisht nga Berisha dhe politika, nga partia Berishës, pra le temi u dërguan për të shtypur ato të ashtu quajtur atë revolta, u përballën me popullin në mënyrë të çorganizuar popullin për të mbrojtur veten, u detyrua u përballën me këta. Kemi disa masakra, kemi masakrën e qafë gjashtës në Saram, po ne them geografikisht. Kemi atë të Psërrikut, kemi masakrën e Përmetit, kemi masakrën e Laçit. Kemi pra, mos temi dhe disa në Tiran, ato që drejtësia, ose mësak gazetarë dhe drejtësia që quajtën si masakra doset e tyre, të cilat Berisha i hapit në 2005-ën kur erdi në pushtet dhe penalizoi çfarë gjeti për para. Pra, u dha të ditur, pra, u bëri të ditur të gjithë mbështetësve të vetë, që ashtu si dhe ata të 14 shtatorit 98, nuk do t'ju hyjë gjem në këmbë, por do t'ua marë hakun, qoftë edhe 8 vite më mbas, pra në 2005-ën, 8 vite pas 97-ës. Dhe tjera tjera. Pra do t'ju mbaj gjithmonë në ombrellën time, do t'ju mbaj gjithmonë në mbrojtjen time, do t'ju kem gjithmonë në mbrojtje dhe bëni çfarë të doni, vetëm thjesht goditni gjithkënd që më del mua përpara në rrugën time. Ka që thjesht është historia e tij. Dhe kështu desha që të përgjigjesh edhe për këtë që më pyetët. Pra, ai ka treguar që me strukturat e veta nuk e ka për gjë të bëj ato. Por nuk është e thënë, të paktën këtë kam nga përvoja si gazetar, nuk e di, ndoshta kam gabim, më korrigjoni. Nuk është e thënë që Berisha të dalë me gojën e tij dhe të thotë ik vritni, kujdi una, filanin apo fistepun. Janë vetë këta njerëz të cilët i ofrohen, i bëjnë shërbimin dhe i kërkojnë favor nga ana tjetër. Dhe ai aprovon. Pra ai e ka ndërtuar të tillë politikën, e ka ndërtuar të tillë qeverisjen, e ka ndërtuar të tillë mënyrën e komunikimit me ata që ne po i quajmë militarët e tij. Pra të tillë e ka atë hierarkinë, të tillë e ka atë i thjesht ju thotë, filani më ka dalë përpara në rrugë, dali vullnetarët direkt për shkak të favoreve, benefiteve që do marrin më brapa dhe e bëjnë, e kryejnë atë punë, e bëjnë. Tani imagjino, e kam thënë edhe herë tjetër. Imagjino, pas 21 janarit do vritej kryeministri aktual Edi Rama, shefi i opozitës së tashme. Pse do vritej Edi Rama? Ishin djegur dy makina tek piramida, pra ishin djegur dy makina që kushtonin nga rreth 60-70.000 euro secila. Pra dy makina të reja të parkuar aty, rrëmuja turma i dogji. Dihet fare mirë se të gjitha mediat e kanë transmetuar me zë, me figurë. Edhe unë kam pamje të momentit të djegjes së makinave. I kam bërë me aparatin tim fotografik, kam bërë video. Atëherë, të gjithë i shikojnë kush po i djeg makinat. Edi Rama nuk do gjej ndonjë makinë. Do vritej Edi Rama si ishin djegur dy makina. Jo Morion, nuk do vritej Edi Rama ti bësh atentat për dy makina. Edi Rama do i bëj atentat sepse i kishte dal rrugë kryq Berishës, pra i kishte prerë rrugën Berishës, i kishte ngritur popullin Berishës kundër. Pra do vritej dhe ai robi që do ta vriste merrte për sipër që e kanë vrarë pra se do gjej makinën. Është shumë e thjeshtë, pra edhe të banalizoj çështja. Po, nëse e shqyr zotit atëherë që shërbimi informativ punoi tamam, me informoi dhe ata u arrestuan deshën ky Burgaj edhe pas shumë kosh, pasi u bë kallëzimi etj, po pas pak kosh i arrestoi ata, nuk e di, Vojtenburg, pak muaj burg për atë gestin që bën, kërcënimin që bën. Tani jemi në këto momente, nuk ka nevojë Berisha që ti thot kujt. Ai vetëm thjesht të linçon, të sulmon politikisht, të linçon politikisht, dalin vetë ta kamikazët, nuk ka nevojë ta. Mesë. Nuk funksionon kështu. Më thënë, struktura Berishës nuk është kaq kaotike, kaq e paorganizuar, sa mjafton të ngrejë sytë Berisha dhe të gjithë e kuptojnë që do thotë. Jo, Berisha jep urdhër. Berisha dha urdhër që më sillni çim Haklen gjallë vdekur dhe filloi kasapanda në tropoj. Dhe 200 binënash në tropoj sot janë viktimë e kërkesës së Berishës. Po kush e mori përgjigjen? Kush e mori zhvilloi aksionin? E zhvilluan në mënyrë spontane dëshamirës Berishës në tërpoj, jo. Organizuar struktura kriminale të organizuara, të dirigjuara. Këtë du të kuptoj. Zotnia, nuk e di si është organizuar 97-a. Nuk e di si u bë mobilizimi i strukturave militare. Unë e di se i kam ndeshur rrugës. Dhe ka qenë e gjithë organizuar, zotnia, nuk ka qenë spontane. Folit, e gjithë organizuar. Prandaja, për ca gjëra, mund të flasim me kompetencë, sepse nuk ka asgjë spontane në lëvizjet e Ilir Metës dhe Sali Berishës. Këto struktura kanë qenë struktura që kanë mbajtur gjallë 30 vjet edhe Sali Berishën dhe Ilir Metën. Këto struktura janë struktura të organizuara kriminale, të cilat në thash në kupertur duken si parti, po nuk janë parti.
është mekanizmi mbështetjes të tyre. Dhe duhet të keni parasysh, Romeo e kapi, kapi një element, që ta bëj me dije thjesht vetëm për argument, Lefter Kokën. Gjithë procedura që zhvilloi Lefter Koka për sa i përket inqeratorit, ka qenë absolutisht në dieni, por Lefter Koka nuk ju përgjigj materialisht, janë përgjigjur gjithë tjerët i Lirmetës. A e kuptoni çfarë janë ka për Lirmetës tani? Urdhat që do mësjellësh kaq. Dhe në momenti kur nuk shvinte aq, por mos haroj që në momenti kur i kishte emëruar, i kishte thënë zotri po të emëroj për këtë arsye. Ky është grupi kriminal. Kjo është skema që ka funksionuar. Edhe sa të kam çuar aty pra të fundit, nuk mund të thuash. Kjo është, dhe nga ky moment nuk kishte gjyqtar në Republikën e Shqipërisë që i dilte ball presionin që i bënin këta, sepse të gjithë ishte rrezikuar për të lënë vendin e punës. Dhe ju e dini mjaft mirë që mekanizmi i lënies së vendit punës ka qenë instrumenti kryesor që ka përdorur këto struktura në mbështetje të synimeve të veta. Nëse do ta shohim, do ta shohim detaj se do zhbërthehet dosja e Metës në mënyrë posaçme, ju do shihni mënyrën si ka funksionuar skema kriminale në dirigjimin e Ilir Metës. Do ta shihni. Pes fakte janë dhënë tani dhe në pes fakte nuk shef gjë tjetër vetë se kapon që në ndryshim ka Totorino dhe aksioni Totorino, Totorino ishte fshehur kur urdhëroi. Dorasa ky është i kapur tani. Të gjithë mint që janë rrotulltia dhe gjithë këto strukturë kriminale sot po zhytet, po fshihet, sepse të gjithë e dinë që Meta ka arritur deri tek ai, tek ata. Dhe ilaçi ose kimioterapia Dumani, ti je i sigurt që do vi deri në qeliz. Dhe në qovë se Romeo tha për 162 veta që duhet jenë të arrestuar në Shqipëri, po them do jenë më tepër. Do jenë më tepër sepse dëmi dhe mënyra si kanë funksionuar kjo strukturë kriminale është shumë e thellë dhe pasojat që kanë sjellë ata në Shqipëri janë të jashtëzakonshme. Por nuk po i futem përsëri në detaj gjithë skemën sepse do kemi kohë ta diskutojmë, por ajo që unë dua sot ta shpërndaj si mesazh optimizmi, është pikërisht që unë tani dije dhe pardije kam qenë në eufori, kam qenë në eufori se pa shtetin zotri. Në mënyrë posaçme e rikonfirmova shtetin, sepse e pash që në momentin e parë ku nuk u përgjigj shteti gjithë infrastrukturës të dhunshme të Sali Berishës dhe tashmë e pash të konsoliduar qartësisht, përfundimisht të vendosur për ta shpërndarë çështjen deri në fund në çështjen Meta. Shteti sot triumfoi dhe është fitore e madhe mbas 30 vjetësh. Ne të flasim me këtë gjuhë dhe të themi, po un kam bindje, un jam optimist që fal spakut fal Shtetet Bashkuara të Amerikës, fal Bashkimit Evropian, fal dhe vullnetit politik, dhe unë duhet të jem konsekuent në këtë rast, duhet të jem shumë i qartë. Fal vullnetit politik, nuk bëhet asgjë në Shqipëri, sepse kanë tentuar edhe kom për para, kanë tentu dhe kom për para, letë thot kush doj që për mbështet Ramën, do të mbështet Ramën, sepse kanë tentu Amerikanë dhe erë tjera që të bënin këtë gjë, po nuk e kanë bërë gjë, sepse vullnetit politik jo ka munguar, po i është kundër përgjigjur, dhe është kundër përgjigjur në mënyrë më të dhunshme. Si që ku në përgjigjë dhe dherën 2016. Po, ore, në mënyrën më të dhunshme, sa unë i kemi informacion nga shumë afër dhe mënyrën se si kanë ndryrë diplomacia pranë Berishës për të bërë reforma sa e forma, dhe si është përgjigjur Berisha, dhe si është përgjigjur Ilir Meta, dhe si pasaj kanë prodhuar kundër kësturën të rive dhe alianca, se nuk do t'i futën për sëri kësaj mekanizmi, se shtjetër gjeve pas aliancat për te detit, e për te maleve. Kështu që unë, po me ndërgjej gjithë them, fale dhe vullnetit politik, e le të lexoj kush do të dohet të thotë pastaj që po mbështet Ramën. Do ta mbështes Ramën për këtë punë. Dhe në momentin kur ai çedoi në këtë rast dhe ti shoh shenjën e parë të tij kundër spakut, do të jem unë që me kuraj do t'i dal do t'i them jo zotni. Unë sot jam partizan i spakut. Dhe do të jem jam mbështetit kryesor të tij, sepse kur doli në këtë ambient bashkë kemi biseduar, kemi thënë shpresa e Shqipërisë është pikërisht spaku, jo si mekanizëm dhune. Po si instrument për të pastruar politikën dhe për t'ia zgjësuar pikërisht këta njerëz të cilët e ka shkatrur shtetin në këto 30 vjet. E drejt. Mamutaj. Unë desha të thoja një detaj, të cilin do ta vërtetoj koha. Për këtë e presim për ta vërtetuar nga koha, domethënë sepse është e vërtet, por do dali dhe do zbar, pra do publikohet me kalimin e kohës. Kemi para pak kohësh kemi atë zbërthimin e Sky të famshëm. Do dali aty nga Sky që
politikan të lartë shqiptar. U janë vetë ofruar grupe të ndryshme kriminale për të zgjidhur hallet dhe problemet që kishin politikanët. Pra këto janë njërin, oferta... Njërin e për Solenburg, të dy ditë më para, një prej këtyre, një ish deputet. Do vazhdoj.